Lëviz Bitro, ish punonjësi i Ministrisë së Punës i është drejtuar Gjykatës së Tiranës më datë 29 janar 2016 me një kërkesë për përfitim nga ligji për amnistinë. Shorti elektronik ka përcaktuar Gjykatësin Miguel Alaska për shqyrtimin e kësaj kërkese dhe seanca e parë pritet të shqyrtohet brenda pak ditësh. Unë kam rreth 7 muaj, edhe pse në fakt duhet isha amnistuar me ligjin e fundit të amnistisë, segmentet organit të prokurorisë nuk pranuan që të më njofin amnistin dhe për këtë më kam bërë një padi në gjykatë dhe kam seancën e radhës shumë shpejt në base javës tjetër për njofje në amnistis. Por ndërkohë që Bitru kishte paraqitur këtë kërkesë, Gjykata e Tiranës caktoi ndaj tij një mas të re sigurie arrest me burg, pas dyshimeve se Bitru në bashkëpunim me ish-prorin e tij, ish-ministrin Spiro Ksera dhe disa persona të tjerë, kanë konsumuar veprën penale të vjedhjes në përmjet shpërdorimit të detyrës të një shume prej 30 milion lekësh. Gjykata ende nuk është shprehur për kërkesën e Bitros, por fakti që ndaj ti është caktuar një masë e sigurie, edhe nëse pranohet kjo kërkes, ish funksionari i Ministrisë së Punës do të vijojë të qëndrojë në burg.